Dhe pyetja është ku precedentet e kësaj natyre vendosen për presidentin, për ish-presidentin, për ish-kryeministin, kryeministin dhe për një nga liderin e opozitës. Çfarë mund të bëjë qytetari thjesht, meqenëse e morë disa herë qytetarin e thjesht, që nëse s'përgjigjet qytetari thjesht. Po kjo pra është një qëllimi që ne duhet ta ngrejmë shqetësimin, që duhet parë precedentet që po vendosen në emër të drejtësisë së re. Edhe në 45-ën drejtësi e re ishte. Po e dim se si përfundoi pastaj. Ndërkohë, the që pastaj u fut, pastaj patë një interpretim, the që Sali Berisha nuk ka asnjë ide. Sali Berisha sot është në një aksion, si më thënë, opozitar, që është një nga pjesët kryesore të opozitës. Mendojnë që është denoncimi dhe kontrolli dhe balanca e pushtetit, që është denoncimi i aferës senatorëve. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Nisma Thurre dhe ka bërë shumë mirë, që është një, si më thënë, një prej padive më të rëndësishme të cilat ka pasur edhe është vepruar nga Anastasi, që është, mos gabojmë, ajo e sterilizimit. A ke parë se si është coptuar doza e sterilizimit? Të duket normale ty ajo gjë? Po them, unë prapë nuk e ngrej pretendimin që pse nuk reagon Endri Shabani për atë që po i ndodh denoncimit të vetë partisë tij. Sepse unë mendoj që ajo që është e rëndësishme është që ti e ke bërë detyrën tënde si forcë opozitare, jo më jo, e kam sinqerisht këtë që po them. Edhe unë jam mirënjohës, unë kam rekorde për veprimtarinë tuaj, badi ju keni bërë denoncime edhe për incineratorin, mos gabojmë me Panosokon. A mendonte që ky proces po adresohet më së miri? Ajo e sterilizimit është bërë copa. Kanë fut dy ilire aty, ndërkohë që iliri kryesor, livadhisi që, edhe ha dreka lartë e poshtë. Kjo, unë mendoj që ky vend nuk është akoma, jo nuk është fazë, gjithmonë ka nevojë për ide. Po ky vend po vidhet nga mëngjesi deri në darkë, përmes incineratorëve, përmes sterilizimit, përmes dializës, përmes gjithë këtyre koncesioneve fliksie. Se vetëm një gjë të shkurtër. Kam firmosur këta në 10 vite dhe jo një sekondë mbylla dhe faji më i madh që nga shkon korna apo shkon Sali Berisha thotë ke polici ke apo gjë, un jam Sali Berisha dhe babi im është Ram Berisha. Se kjo që nga pikpyetja e madhe që pas ka ngrejt Sali Berisha për funksionimin e shtetit dhe demokracisë. Unë e di që ti do kesh përgjigje për të më dhënë. Jo, po të lutem, kurse se do të them diçka për atë që po thoje. Se njëri nga ata i lirët, nuk po them që jam dakord, nuk jam dakord me vendimin fare, po e martë mirë qënë, the njëri nga ata i lirët për cilin ka bërë, e kështë për Ilir Beqa nga përshtypje, na? Që ti jam korrekte. Për Ilir Beqa, Lëviz i lirë dhe i qetë, ideja është që Ilir Beqa po i përgjigjet asaj detyrim paraqitjes. Ndryshe nga imuniteta i zotëria. Ndryshe nga, mirë, okay. Po, vendimi ishte i njëjtë. E di, unë e dija që do të dilte kjo, prandaj ta thash në fillim, makurse këtë. Se do dalim, po jo, do dalim te interpretimi. Do dalim te interpretimi. Çfarë është heqje lirie? Me dardhat. Mos shkojmë atje. Do marr vetëm. Po, vetëm një pyetje, po shumë shkurt, të lutem, se do dalte zoti Kadilli për ta. Nëse Sali Berisha do ishte paraqitur në SPAK sipas kërkesës së SPAK-ut dhe ta vazhdonte rrugën ligjore. Sot do kishte urdhër arresti, arrest shtëpie? Së dimte, ndoshta mund të ishte edhe më i egër, ku e di ti? Ma garanton që nuk ndodhte kundërta? Ku e di? Do kishte, sepse kërkesa e SPAK-ut motivimi SPAK-ut, po sepse unë shoh ku e di ti, jo nuk është motivimi. S'është motivimi, s'është motivim fare. Po. Kërkesa e SPAK-ut kishte në motivacionin e vet që masa e parë shkënguese nuk ka funksionuar. Dhe kodi i procedurës penale është shumë i qartë. Nëse një masë më e lehtë dhe se nuk funksionon, kërkohet një masë më e rëndë shkënguese. Faktën kjo është procedura ligjore. Pra sa i verisht. Atëherë në procedurë ligjore a parashikohet që edhe pala akuzuar të ngrihet pretendime për mënyrën se si po trajtohet apo ai thjesht duhet të bindet vullnetit. E di që do bini dakord. Jo, ma jo se Sali Berisha e para ka shkuar çto. Vetë që mos ti ngatrojmë njerëzit, se ta shojmë nga pamja juridike. Është tjetër gjë të ankohesh për të kërkuar një mas tjetër që është e drejtë Sali Berishës, po datë se ka bërë. Sepse arsyeja pse gjykata i vendosi avokat kryesisht është sepse avokatët e vet donin të minonin procesin, nuk shkonin aty. E para, e dyta, iku ajo pjesë. Shkurt, Endri, të lutem. Është tjetër gjë. Është tjetër gjë të përmbushit detyrimin për të paraqitur përpara oficerit policisë gjyqësore. Nuk ka shkuar kur të paraqitet. Pra, normalisht, ta vazhdon dhe ankimin, po të zbaton dhe urdhën e prokurorit. Po ta tha pra, ta tha më herët. Ta tha më herët. Po i ngatroj të dyja. Ngatroj e nga tha ka shkuar avokati. Avokati nuk mund të shkojë paraqit në emër Sali Berishës. Është si thua që avokati do shkojë në arrest shtëpie tani për në emër Sali Berishës. Ka një problem, po. Mirë, se ka dhe një problem me Skype-in, Bledi, nuk e ka më figurën. Duhet ju falenderoj shumë të dyve, Shabani dhe Bledi. Bledi, falimderit.
Faleminderit. Ju faleminderit për kohën të dyve.